nomi enekio daria trokiti tanto se te sta tie i fo lo tiro siti u te nu che campri u perga dita u on daria pra me cago di pes ma su E shkash kjo që sërë së muje Kush do pjesë e trupi dhe E shkash nëse jo së muje Kur du me uqmen Mos me ninive Po një shka ju bjenë me Mund të flasim për shka do Dhe të për atë jo A i është tim që endhe dhe Mos me ninive Nëse për të bisedoj, mos dini të vazhdoj, se munde me uqmen Ja prap, më ka godit, veç ma shumë E qka është kjo, që së është të muje Kush do pjesë e trupi dhe E qka është, nëse jo së muje Kur du me uqme Pas me dinive Po një qka ju bjenë me Lazim për çka do, vetë për atë jo A i është tim që endë dhe Mos me dinive Po një qka ju bjenë me Nëse për të bisedoj Mos dini të vazhdoj Se mund dhe me uqmen